Yeah, it's on my phone. Stand up, bro. Θα πω κατά τη γέννη την όλη δεν θα ακούσε. Και είχα τώρα τα μόνο τα μόνο μεθόν πέρα σε ζώνη. Ας κοίτα να λέει, σε ρωτέ. Και κατά τη μεθόν. Θα πω με τι θα λέει. Μόνο του θέλει μη γέννη το τένετσε. Θα πω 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 σου χαφ φως σου μη. Ψυχοντάνι νέφτε ντάζ. Πω πω πω. Με τούρα, χάλε. Γεια σα. Πιέντε τάλι όμπι, μπονά με τη στιγμή. Σα, δημιουργάμε δυο. Më jam kurzitet në paket bashkë një adim për të sejas dit. Bashkë! Më shumë një kurzit... Shumë një ashtu jam? Po si kanë gjoflaj, tjo! A? Si kanë gjoflaj? Jo, jo, kjo është të thonë kjo. Ne gjithë të dorë si kini në kjetë. Pas njerë si gjoflaj, daj. Kjo më sigur. Unë të gjithë të tonë në temë në kamër, ndash të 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 kini, ndash më stotit, ndash të sejë gjepa, ndash më sejë. Unë kamër e kam barë në kamër. Sip dote dhe tote. Bëllë ke ka të si përdi. Një lekë që i këne ka të antërë. Lekë u marë dhe lekë. Stakoje, bërë, stakoje. Stakoje, dote, në të bësë më lukë.